Mirëmëngjes të gjithëve të nderuar shikues, ritakohemi sërish së bashku drejt për së drejti në News 24 për t'ju njohur me lajmin e fundit. Një 14 vjeçar ka mbritur i vdekur mëngjesin e sotëm në spitalin e Vlorës. Do të lidhem njëherë me kolegun Enrik Mehmeti për të marrë më shumë detaje. Enrik, përshëndetje. Përshëndetje. 14 vjeçari ka mbritur orët e para të mëngjesit në spitalin e Vlorës, të shoqëruar nga familjarët, ku sipas burimeve nga spitali dyshimet e para janë se shkaqet ka qenë ato të një intoksikimi, por gjithsesi pritet që të ketë një ekspertim nga mjeku ligjor i cili do të përcaktoj shkaqet e vërteta apo shkakun e vërtet i cili ka çuar në vdekjen e 14 vjeçarit. Të paktën sipas burimeve nga ana e policisë mësohet se hetimet do janë marrë edhe në pyetje familjarë po ashtu edhe të afërm të viktimës në lidhje me shkakun që mund ta ketë çuar deri në marrjen e jetës së 14 vjeçarit. Mësohet se ai nuk ka vuajtur nga probleme shëndetësore dhe pikërisht kjo është edhe arsyeja pse edhe policia i ka intensifikuar pjesën e hetimeve. Gjithashtu nga ana e mjekëve të spitalit ka qenë pamundur për të ndërhyrë për të shfëtuar jetën e 14 vjeçarit pasi sipas të njëjtave burime mësohet se ai ka mbritur i vdekur në spital. Vetë 14 vjeçari me mbiemër Petritaj ka qenë aktiv në rrjetet sociale për sa i përket jetës, ashtu siç edhe shumë të rinj të tjerë, ndërkohë që për sa i përket shkaku si shtame dhe njerë, vetë policia po vijon hetimet po të përcaktuar të shkak vetë dhe për faktin se ka qenë një imitu, pra vetëm 14 vjeç duke humbur jetën në një moshë kaq të re. E qartë, faleminderit Enrik. Faleminderit. Ky ishte lajmi i fundit.